Zgjatur, unë ju thash edhe në fund predikimit që do të flasim pak edhe për ikonës, si lexohet ikona. Si lexohet ikona. Në kishën tonë ortodokse, ne mbajmë ikona dhe unë do qojmë këmë që ju mund të shikoni të gjithë. Ne dimë, në kishë shikojmë ikona, por ikona nuk janë piktura. Ashtu si që zakonisht shikojmë rëndomë, në për vënde, në për shpira, në për ekspozita, diçka tjetër. Ikonat janë imazhe të shenjta, janë mjete pedagogjike, janë mjete katekizuese, që nuk bëhen me fjalë, siç është predikimi, po bëhen me linja, me ngjyra. Dhe unë do t'ju shpreh ose tregoj shumë shkurt si lexohet një ikon e kishës ortodokse. Tu kemi ikonën e Krishtit. Ikona e Krishtit gjithmonë në kishën ortodokse paraqitet me këtë fytyrë, mund të ketë ndryshime shumë të vogla, por kjo fytyrë është e stampuar në çdo ikon gjatë gjithë shekujve. Do thoni juve, po pse kështu ka qenë fytyra e Krishtit? Po, kështu ka qenë. Atë edhe një pyetje, nga e kemi neve, si them, vërtetësinë e këtij fakti? Do dim se ikonën e parë e la vetë Krishti, Zoti ynë. Bani mend kur Zoti Jezu Krisht po shkonte për në Golgotha, atëre ju ofrua një grua që i dha një peshqir që të fshinte djersën dhe gjakun. Në atë peshqir mbeti fytyra e Krishtit. Kjo ishte shën Veronika. Dhe në atë peshqir mbeti fytyra e Krishtit dhe kjo fytyrë e stamposur e Krishtit u ruajt në Konstantinopoj për shumë shekuj, pastaj atë kur erdhën krishtarët u mor dhe është zhdukur si fytyra e Krishtit. Kemi dhe po ashtu në sinaksaret e kishë dhe një rast tjetër, ku një evangri, i cili ishte jo nga Izraeli, por në kufit me Izraelin, i dërgoj një letër Krishtit dhe i tha, që unë jam i smurë, tha ishte smurë me lepër, unë duat të të shohë sepse fama jote është shumë e madhe dhe në qofë se nuk të pranoj njërës të tu, hajde në qytetin tim. Evangri dërgoj këtë letër Krishtit edhe me një mikun e ti që ishte piktor, dhe i tha, pikturoj atë njeri, tha sepse duat të shikoj çfarë është. Kur ky piktori që çoi Evangri kërkon dhe ta pikturon të Krishtin, nuk mundi sepse fytyra e Krishtit lëviste. Atere Krishti e thiri dhe i tha, ajde, tha, të ka dërguar zotria jytë. Po, lexoj letrën, i shkruajti një letër Evangri dhe tha, të falenderoj, tha, sepse ti më besove pa më parta, e unë do dërgoj një nxënësin tim, një dishepull që të shëroj, por po dërgoj dhe fytyrën time. Pastaj mori letrën, e vendosi në fytyrë Krishti dhe u stampos fytyra e Krishtit ashtu siç e shikojmë edhe sot, dhe ai evangri e ruajti në portën e qytetit. Çdo kush që hyrte në atë qytet falej përpara ikonës dhe pastaj futej në qytet. Kemi edhe një tjetër vend ku edhe sot e kësaj ditë ekziston sindoma ose sindomi i Krishtit. Sindomi i Krishtit është çarçafi ose qefini që është mbuluar Krishti. Gjendet në Torino. Atje në të çarçave që mbulua Krishti, ku forma e ti, aty mbeti e stamposur edhe fytyra, edhe trupi, por në negativ. Sot, me anë të teknologjisë, nga negativ është kthyer në pozitiv dhe ka dalë si ka qenë fytyra e vërtet e Krishtit, që përngjason me këtë fytyrë që është transmetuar brez pas brezi në mënyrë ikonografike në kishën tonë ortodokse. Pra Krishti këtë fytyrë ka pasur me ndryshime shumë të vogla, por kisha ortodokse gjithmonë i zhvit ikonografët ta pikturojnë kështu Krishtin, pra me një burr në të 30-tat me flokë të gjata të mbledhura. Flokë të gjata të mbledhura do thotë se Krishti ishte nazarit, ishte i përkushtuar Perëndis, që nuk martohej dhe i përkushtuar 100% Zotit. Flokët i kishte në ngjyrë të kuqërem. Një burr me mjekër, siç e shikojmë, dhe do thoni ju shumë burra me flokë edhe me mjekër kanë pas. Nga dim që është Krishti. E din sepse ka inicialet. Shikoni këtu, ka aureola. Aureola është ky rrethi, që shikoni. Aureola do thot drita e pa krijuar e Perëndis që qëndron te Krishti, te Ylincia, te Shenjtorët. Por te aureola e Krishtit kemi disa iniciale. Gjithmonë kemi kryqin, që është shenja e Krishtit. Kemi edhe disa shkronja që quhet OON. OON janë inicialet e emrit të Perëndis që zbulua Mojsiut. Kur Mojsiu e pyeti Perëndin, si e ke emrin që ti the njerëzve,
Perëndia i tha, unë jam ai që jam, Jahve. Dhe këto iniciale shkruen të koka e Krishtit për treguar se ai është Zot, biri i Zotit që është vetë Zot. Po ashtu, kemi dhe inicialet Alfa Omega, që Krishti thot unë jam fillimi dhe mbarimi i historisë njerëzore. Kemi edhe emrin e Krishtit, Isu KS, ose Isu Krisht. Pra, vetëm kur në një ikon ndodhen këto iniciale, atëherë tregon që ky burr këtu është Isu Krishti, nuk është thjesht një burr me mjekër, që ka pozuar, ka portretizuar. Po si pati këto iniciale, nuk është ikona e Krishtit. Nuk mund të nderojmë, mund tjetë çdo kush një e si them që i ngjan Krishtit, por nuk është Krishti vërtet, sepse nuk i ka iniciale. Tani vim tek trupi i Krishtit, te rroba e Krishtit. Po çikoni ikonat në kishën ortodokse, gjithmonë janë kështu, me dy ngjyra. Ngjyra e kuqe, ngjyra e blu ose jeshil. Çfarë është ngjyra blu e jeshil, ngjyra e kuqe? E fillojmë nga ngjyra e kuqe. Ngjyra e kuqe është ngjyra e Zotit, ngjyra e zjarrit. Zoti është zjarr që konsumon, thot apostulli Pavli. Ë, është dritë. Dhe ngjyra e kuqe është simboli i dritës. Prandaj Krishti është dritë prej dritë, themi, apo jo? Prandaj paraqitet me një ngjyrë të kuqe që është natyra e tij hyjnore. Por pse mbi atë ka një rrobë me ngjyrë jeshile dhe blu? Jeshilja dhe blu është ngjyra e gjallësave, ngjyra e natyrës, ngjyra e njeriut, e krijuar në këtë botë. Prandaj dhe Krishti është një person me dy natyra, hyjnore të kuqen, që simbolizohet nga kuqja, që ka nga Perëndia përpara gjithë jetëve, dhe njerëzoren që ka nga Shpirti Shenjtë dhe Virgjëresha Mari. Pra është një person me dy natyra, hyjnore, njerëzore, dhe me dy vullnete, hyjnor, njerëzor, po është një person, nuk është dy persona. Këto janë vendimet e sinodit të 4 dhe të 5 ekumenik. Tjetër, Krishti gjithmonë paraqitet në dorën e tij, me ungjill, dorën e tij të majtë. Sepse ungjilli është lajmi i mirë. Krishti tha, besoni, pendoni dhe besoni ungjillit. Mbani mend çfarë thotë? Dhe gjithmonë në dorën e tij e djallë bekon, bekon me këtë formë. Është një formë që bekojnë edhe priftërin episkopët dhe priftërin kishën ortodokse. Çfarë janë këto? Janë shenjat e emrit të Krishtit, Isu KS. Me anë të gishtave formohen këto katër shkronja. Isu, Isu Krisht, KS, Isu, Isui dhe KS Krishti. Kështu pra bekon Krishti në emrin e vetë. Kështu dhe bekojnë dhe episkopët në kishën ortodokse, priftërin në emër të Krishtit. Vetëm kjo quhet ikonë e Krishtit. Kjo është kanonike. Kjo është e rregullt. Po nuk që e kështu ajo ikona ose piktura, nuk është Krishti, është dikush tjetër. Prandaj ne krishterë ortodoks nuk e fusim as në ambient fetar, por nuk e mbajmë dhe as familjet tona mund mbajmë një si pikturë, por si një ikonë që ne vetë mësojmë të vërtetën, në ti lutemi dhe të drejtojmë personit Krishtit duhet të jetë kështu. Kuptoni? Keni parasysh të. Tani vim te ikona e tërshenjtës Virgjëreshës Mari. Gjithmonë në kishën ortodokse, Virgjëresha Zonjëreshë Mari ikonizohet në këtë mënyrë dhe ka këtë fytyrë. Do thonë juve, po pse këtë fytyrë ka pas Zonjëreshë Mari? Po, ja them unë që këtë fytyrë ka pas. Me pak ndryshime është po kjo fytyrë. Pse? Kush e ka bërë ikonën e parë? Ikonën e parë si pas traditës e ka bërë apostulli dhe ungjillori Luka. Ju dini që apostulli dhe ungjillori Luka ishte një nga 70. Dhe apostulli dhe ungjillori Luka kishte edhe shumë dhurata, ishte edhe mjek, ishte edhe piktor, ishte edhe shkrimtar. Dhe ai si piktor e pa Zonjëreshë Mari dhe e ikonizoi. Prandaj ikonat e para i ka bërë Lukaj dhe i çoi tek Zonjëreshë Mari dhe ajo i pranoi, i pëlqeu dhe i bekoi dhe tha: "Hiri birit tim." Dhe hiri im, si hir plote, qëndrof me ikonën e birit tim dhe timen dhe transmetohet të gjithë ata që do t'i falen me nderim. Apostulli dhe ungjillori Luka ka bërë disa ikone që janë dhe sot e kësaj dite në kishën ortodokse dhe nderohen, ku ka paraqitur Zonjëreshë Mari, Zotin Krisht, ka paraqitur apostujt. Dhe tani vim të ikona Zonjëreshë Mari. Si lexohet ikona Zonjëreshë Mari në kishë? Paraqitet gjithmonë kjo grua me këtë fytyrë,
e veshur me një nga koka te këmbët, ë, tu kemi bust, po edhe po ta kemi figur, është nga koka me ngjyrë të kuqe. Çfarë tham për ngjyrën e kuqe? Kujtoni, është ngjyra e Zotit. Sepse ajo quhet hir plote. Çfarë i tha Krejëngjëri Gabriel? Të përshëndes gëzo Mari hir plote. Vigjëja zonja Shëmari është e mbushur, është e veshur me hirin e Zotit. Prandaj është me të kuqe e gjitha. Këtu brenda, shikoni, ka një ngjyrë pak blu dhe jeshile, për treguar se ajo është njeri. Ndryshe nga Krishti, që e kuqja u vesh me jeshile, me blun, për treguar se hyshmëria u vesh me njerishmërinë, kurse te zonja Shëmari, njerishmëria, kjo këtu, ngjyra e blu dhe jeshil, u vesh me të kuqen me hyshmërinë. Pra, atëre, shfaqet gjithmonë dhe kështu, po shikoni me kujdes, në figurën e zonjë Shëmari, në ikonë e saj ka tre yje, një këtu, një këtu, një këtu. Qa janë të tre yje? Nuk ja t'i është zbukurime, janë simbol për treguar se a është e virgjeresh para se t'linte, virgjeresh në lindje, virgjeresh bas lindjes. Beti virgjeresh, pra, neve, besojmë sinodi 5 ekumenik vendosi që ajo është virgjeresh e përjetshme. Do thoni ju, si është e mundur që mirë që kur ajo ishte virgjeresh para se të ninte, por kur u mbars nga Shpirti i Shenjtë dhe mbi të hyri tek ajo hyri fjala e Perëndisë, aq më tepër kur e lindi atë si njeri, si mbeti virgjeresh? Po, ky është mister. Edhe kur hyri fjala dhe biri Perëndisë nga qiell duke zbritur qiell dhe yri tek ajo, nuk ja cënoi virgjerin, edhe kur doli prej asaj si Perëndi dhe njeri, nuk ja cënoi virgjerin. Për shembull, ja një shembull i thjeshtë, këto janë ato dritare, këto janë për xhami. Tani nga këto dritare hyn edhe drita, hyn edhe temperatura. A thyet xhami? Jo. Pra, dielli na përçon dritën temperaturën nga xhami, por nuk thyet xhami. Kemi një fakt, si them, fizik. Leta, si them, ta interpretojmë kështu dhe lindjen e virgjeresh zonjës Shëmari, që dhe kur doli biri saj, nuk ja cënoi virgjerin. Është virgjeresh e përjetshme. Prandaj këto tre simbolika. Vëllezërit dhe motrat që përmenden në Ungjill janë bitë e Josifit që i kishte me gruan e parë, Josifi që 80 vjeç kur mori në kujdestare virgjeresh zonjës Shëmari, 14-15 vjeç. Prandaj mos u gënjeni si thon heretikët që kishte edhe fëmijë të tjerë me Josifin ose shikoni në përfilma e diçka tjetër. Janë gjitha mashtrime. Tani, gjithmonë virgjeresha zonja Shëmari paraqitet duke mbajtur birin e saj në dorë dhe duke drejtuar me dorën e saj të djathtë për treguar se ajo është hyllindse, lindi Zoti njëri. Gjithmonë biri i saj paraqitet si një foshnjë po me fytyrë të rritur. Por ta shikoni fytyra e Krishtit është si një i rritur, nuk është si një foshnjë. Do thoni ju, pse bëhet i tillë? Pse nuk bëhet si një fëmijë? Jo, sepse ai me anë të kësaj pamje ikonografi kërkon na tregoj që biri i saj ishte nga përjetësia, ekzistonte nga përjetësia, ishte Zoti që u bë njeri, pra ishte i moçmi i jetës, që thot profeti Daniel, qofse keni dëgjuar profecinë e Danielit. Prandaj shfaqet si një i rritur, një fëmijë me fytyrë të rrituri. Gjithmonë. Dhe e tërshenjta virgjeresha Mari tregon këtej. Ajo nuk thot që unë jam shpëtimtarja. Shpëtimi është tek biri im. Këtu, tu e keni shpëtimin. Prandaj dhe dora e saj e djathtë gjithmonë tregon nga Zoti Krisht. Kështu pra lexohet e ikona e virgjereshës zonjës Shëmari. Keni kujdes, vetëm kështu paraqitet zonja Shëmari. Ndryshe, ajo mund të jetë një grua që mban një fëmijë e të tjera e të tjera. Po të shikojmë në shekullin e 15, në Perëndim filloi një periudhë që quhet rilindja. Rilindja solli një mendim ndryshe, që quhet konservator për kohën, një risi edhe në artin kishtar. Dhe po të shikojmë në për kishat në Perëndim, u vendosën të tjera kritere, pra dolën artistë të mëdhenj si Michelangelo, Leonardo da Vinci, Raffaello e tjera tjera, që bën figurën e Krishtit, bën figurën e zonjës Shëmari, bën figurën e shenjtorëve, bën figurën e ëngjëve, por ndryshuan të gjitha rregullat kanonike që kishte
kisha ortodoxe në lidhje me ikonat. Dhe ata paraqiten burra, gra, morën modele njerëzish që i shikonin për rrugë dhe i bën model për Krishtin, për shënmarinë dhe për shenjtorët, duke humbur fytyrën e vërtet të Krishtit shënmarisë që trashëgon kisha ortodoxe brez pas brezi nëpërmjet ikonës. Por hoqën dhe inicialet, hoqën dhe simbolikat, hoqën simbolikat, inicialet me shkronja, hoqën edhe ngjyrat. Pra na dha një tjetër Krisht, një tjetër shëmëri që ne nuk e pranojmë si kanonik, si të rregullt. Aq më tepër, shikojmë që ndryshuan dhe mënyra se si paraqitet ikona dhe piktura. Vim prapë këtu që për të lexuar diçka tjetër. Po shikojmë, ikonat nuk e kanë dritën nga jashtë. Për shembull, neve po ta shikojmë njëri tjetrin, kemi një dritë hije. Pra kemi një burim që vjen nga jashtë, kjo krijon dritë hije, i themi. Ikonat nuk kanë dritë hije. Ikonat e kanë dritën nga brenda. Pra Krishti rrezaton dritë nga brenda. Ai është drita e botës. Edhe shenjtorët kanë marrë këtë dritë të shpirtit shenjt dhe rrezatojnë nga brenda jashtë. Kuptoni? Kurse pikturat e tjera kanë nga jashtë, që shkon tek personi, po kurse ikonat e kanë nga brenda jashtë. Prandaj këto lloj piktura që ju shikoni, që nuk janë ortodokse, mund të jenë piktura shumë bukura, mund të jenë vepra arti shumë dha, po nuk janë ikona. Do dini, ku ndryshon një ikonograf me një piktor? Ikonografi bën atë që bën prifti. Prifti me anë të lutjes kompozon trupin dhe gjakun e Krishtit. Lutet dhe buka dhe vera shëndrohet në trup dhe gjak të Krishtit. Ikonografi me anë të ngjyrave ikonizon Krishtin ose shënmërinë. Pra na i materializon. Kurse piktori, ç'a bën? Piktori thjesht, me anë të ligjeve, sipas ligjeve të natyrës, bën imazhe të personave të tjerë i se na i sjell në mënyrë piktorike, por nuk na sjell Krishtin dhe shëmërinë sepse largon kanonet dhe rregullat ikonografike. Madje u teprua pastaj, sepse shikojmë që edhe ëngjit në Perëndim paraqiten si fëmijë pa rroba, lakuriq, duke na sjell atë periudhë të paganizmit ku Perëndit paraqiteshin lakuriq dhe ëngjët lakuriq në mënyrë sensuale. Kjo është e palejueshme për neve, aq më tepër duke kaluar dhe në blasfemi. Tani do t'ju them dhe do ta mbyll me këtë. Ekzistojnë disa ikona që nuk janë të rregullta. Edhe pse janë bërë në mënyrë ikonografike sipas rregullave të kishës ortodokse. Ekziston një ikonë që quhet Familja e Shenjtë. Familja e Shenjtë paraqitet Josifi, një burr i ri, digjere shamare, po ashtu një ere, me foshnjë fëmijë. Dhe Josifi paraqitet duke hedhur në kraun e tij te digjere shamare. Dhe kjo paraqitet në mënyrë ikonografike quhet Familja e Shenjtë. Është e pa rregull, madje është blasfemi. Pse? Josifi gjithmonë në kishën ortodokse bëhet në mënyrë ikonografike një plak i moshuar. Sepse thash, kishte mbi 80 vjeç. Ta bësh Josifin të ri në për filma, në për piktura ose dhe në për ikona, është të përgënjeshtrosh të fakt historik, por të futësh edhe mendimin se ai mund të ishte burr ligjor i Vigjëreshës Mari, sepse për shkak të moshës ata mund kishin dhe një lidhje natyrale që të si them të përligjet herezia që Vigjëresha Mari nuk ishte gjithmonë e vigjëreshe përjetshme, por kishte edhe fëmijë të tjerë me Josifin. Prandaj keni kujdes, Josifi i ri nuk është kanonik. Aq më tepër, Josifi në ikonat e kishës ortodokse kur nuk qëndron pranë Zotit Shëmëri. Asnjëherë. Edhe në Krishtlindje, edhe kudo, gjithmonë është larg. Pra ai është larg, ai nuk është bashkëpunëtor në planin e Perëndis. Është thjesht kujdestar, është thjesht vëzhgues. Dhe asnjëherë nuk ishte pranë Vigjëreshës Mari. Kështu që të arrish ta bësh Josifi një burr të ri, ti hedhi dorën Vigjëreshës Mari që është e paprekshme, sepse ajo ishte e mbushur me hirën e Zotit, kishte Zotin dhe është e paprekshme, është blasfemi. Kuptoni? Dhe kjo ikon nuk duhet mbajtur, madje duhet equr, sepse janë disa ikonograf që kanë disa aftësi piktorike dhe përdorin rregullat ikonografike, por fusin mendime blasfemuese në ikonografi. Dhe fundit është dhe kjo, ju shikoni ikonën e Trinisë së Shenjtë. Ndonjëherë ikona e Trinisë së Shenjtë paraqitet gabim, paraqitet një plak, paraqitet një çun i ri,
biri, paraqitet dhe shpirti shenë si pëllum. Shën Johan Damaskinoj, thoshtë edhe sinodi shtatë ekumenik, ati kur nuk i ikonizohet, nuk mund paraqitet. Biri ikonizohet si pas regullave kanonik, dhe ne nuk mund themi që ati është një plak, dhe biri është një quniri, sepse ata nuk kanë ndryshim kohë nga njëri tjetri. Ati dhe biri janë të përjetshëm, nuk kanë as fillim, nuk kanë as mbarim. Prandaj ikona më e mirë e Trinisë së Shenjtë është ajo që paraqiten tre angjëj, njësoj që mikpriti Abrahami, që quhet mikpritja e Abrahamit, dhe është ikona e Shën Rubljovit që e mban dhe kisha ortodokse. Ja them të gjitha këto për të ditur si ta lexojmë një ikon, por dhe për ditur për mbajtur një ikon se dhe mos mbajmë thjesht një pikturë. Përpara një ikone ne lutemi, përpara një pikture ne sodisim, përpara një ikone themi o Zot mëshiro, përpara një pikture themi sa bukur e ka bërë ky autori këtë pikturë. Pra shikoni sa ndryshim të madh ka ikona nga piktura. Prandaj ikona nuk është pikturë, është mjet pedagogjik, është imazhi i shenjtë që ne kur nderojmë ikonën, kur e puthim ikonën, nuk puthim drasën dhe ngjyrën, por personi që paraqet ikona. Dhe ikona, si që thash dhe përsërisht dhe e përfundoj, transmeton energji. Në momentin që ti e put, në atë moment, energjia e hirit të Zotit vjen tek ty. Amin. Dhe të shenjtëron.